Trajner, mirë se vjen. Mirë se vjen. Sot e keni marrë lajmin historik nga UEFA për pjesëmarrjen në Champions League. A keni pritur? Që thënë drejtën, kam qenë shumë impresionuar. Drejtori i klubit të Ajvalis, Gjavit Paculli, sot ma konfirmoi lajmin që UEFA e ka dërguar emailën dhe jemi të pranuar. Nuk kam besuar, pasi që ekipet e Superligës, Feronikli dhe Prishtina nuk i plotësuan kriteret, nuk isha shumë optimist. Mirë po, ky lajm për mua sot është lajm historik dhe ndi veten shumë krenar si trajner. Trajneri i parë kosovar që do ta drejtoj një skuadër kosovare në Ligën e Kampionëve. Po, për atë jam shumë i emocionuar dhe është një moment historik. Është një lajm padyshim që ka befasuar gjithë opinionin kosovar, pasi që pas refuzimit të skuadrave të meshkujve të Superligës vjen një pranim për femra. Do të thotë kriteret nuk kanë qenë të njëjta. Kriteret nuk kanë qenë të njëjta, pasi që ne do të marrim pjesë në një shtet ku ende nuk është caktuar se në cilin shtet do të marrim pjesë. Me 24 qershor të këtij muaji do të hidhet shorti, ashtu si s'na ka informuar UEFA, dhe aty do të vendoset se në cilin shtet do të marrim pjesë. Është si një lloj kampionati evropian siç mohet me një shtet. Pra, për dallim nga meshkuj, Ligave Kampionëve në kategorinë e femrave mbahet vetëm një shtet. Po. Infrastruktura nuk e ka shikuar UEFA në këtë aspekt dhe kjo pikërisht ju ka favorizuar për të pranuar. Po, këtu ka qenë përparësia jonë, sepse po të kishin shikuar infrastrukturën, edhe unë për atë nuk do të besoja që do të marrim pjesë. Kjo është arsyeja kryesore. Disa kritere tjera të cilat kanë qenë i ka dërguar klubi jonë edhe UEFA i ka pranuar. Cilat ndër tjera post infrastrukturës kanë qenë kriteret e kërkuara nga UEFA? Gjendja financiare e klubit, struktura organizative? Po normal, spori ka qenë gjendja financiare, organizimi dhe menaxhimi i klubit, licencimi i klubit, licencimi i trajnera. Në këto aspekte Fajvalia ka qenë në rregull? Po, në rregull ka qenë këto aspekte, për atë arsye dhe jemi të pranuar. Sigurisht kampioni i edicionit kaluar, që është Fajvalia, do të fitoj tashmë një shumë nga UEFA. Më tha para emisionit që është rreth 90.000 euro. Po, edhe pse ende jo e konfirmuar apo? Sipas disa informatave që kemi, është çmimi, domthonë përfitimi i kampionit është 90.000 euro. Pjesëmarrja kur do të marrim pjesë aty me grupe edhe aty ndeshja apo? Ndeshja apo edhe aty do të ketë stimulime, mirë po nuk e di sigurt sa është çmimi. Do të thotë me 24 qershor ishte shorti për Ligën e Kampionëve të kategorisë të femrave apo jo? Po, me 24 qershor të këtij muaji në Zvicër, në qytetin e Nionit, do të hidhet shorti. Aty do të jetë i pranuar drejtori i klubit Gjavit Paculli, i cili do ta tërheq shortin edhe besoj që do ta ketë dorën e lehtë. Sigurisht, tashmë ju mbetet të përforcoheni akoma më shumë, pasi që Liga Kampionëve është një kompeticion më i madh i futbollit evropian. Po t'ju them drejtën Arto, në hera e parë është të mund që vëllheqin një skuadër të femrave. Këtu në fillim kur kam marrë dhe kam pa që kanë shumë cilësi dhe kvalitet, mirë po kemi qalime pak në mbrojtje, besoj që gjithsesi e kam bërë një listë edhe në vinë e parë të sulmit, i kam bërë 3-4 lojtarë, domethënë që janë në listën time. Do të thotë janë futbolliste kosovare? Janë futbolliste kosovare, është një futbolliste... A ka kualitet të mjaftueshëm në treg për të bërë një skuadër që jo ta fitojmë Ligën e Kampionëve, por të paraqitemi denjësisht së paku? Po, unë mendoj që me këtë ekip që kemi, edhe me disa përforcime që do t'i marrim, me 4-5 përforcime, besoj që 2-3 xhirot e para nëse e kemi një grup të lehtë, mendoj që do t'i kalojmë pa problem. Mirë po, normal duhet shumë punë, duhet tash. Sigurisht, keni qenë në kontakte të vazhdueshme edhe me Federatën e Futbollit Kosovës, me siguri, në lidhje me licencimin apo jo nga UEFA? Po, kemi qenë në kontakt me Federatën e Kosovës, ku i falenderojmë Federatës Futbollit Kosovës. Ata gjithmonë kanë qenë optimist dhe gjithmonë na kanë lënë duke shpresuar se do të pranohemi, sepse normal ju dhajnë edhe pak prioritet femrave edhe UEFA, kështu që fati deshit që në të hyjë në histori. Okej, për të folur pak për futbollin e femrave në Kosovë,
e fituat edicionin e kaluar. Ka konkurrencë Hajvalia në Superligë? Ne fituam Edhe kupën. titullin e kampionit edhe kupën e Republikës së Kosovës. T'ju them drejtën, nuk kemi konkurrencë. Nuk du ta nënçmoj asnjë ekip, mirë po... A do të thotë kjo që jeni shumë të fortë apo niveli përgjithsisht i futbollit të femrave, a elitar është i dobët? Nuk jemi ne shumë të fortë, mirë po me punën që jemi bërë shumë të fortë, sepse kemi punuar përafërsisht me ekipet e niveleve të larta siç punojnë. Domthonë kemi pas 3 seanca në ditë servitore, që do të thotë për femra shumë e mundshme, mirë po jam munduar përafërsisht siç punohet në profesionalizëm, ashtu kemi punuar edhe me këtë ekip dhe normal kemi arritur deri te ky sukses. Kemi luajtur pa konkurrencë, kemi fituar, kemi thyer rekordin me 21-0, më duket kemi fituar. Edhe këto ekipe tjera kanë kvalitet, mirë po duhet punuar shumë më shumë. Kjo 21-0 është padyshim një rekord në Drego pak është flitur në opinion që skuadra kundërshtare i ka pasur futbollistës shumë të reja se ju. Nuk është se i ka pasur futbollistët më të reja, mundën me qenë në moshë 1 vjet apo 2 më pak, mirë po nuk kanë mujtur ta bëjnë në ritmin e lojës tonë, sepse ne me punën që kemi bërë kemi shpejtuar edhe ritmin e lojës. Domthonë për 190 minuta i gatshëm duhet punuar shumë. Atëherë, si e kanë pritur futbollistët lajmin që edicionin e ardhshëm do të luajnë në Ligën e Kampionëve? T'ju them drejtën, më i lumtur jam unë sepse gjithmonë gjatë analizës lojës, duke bërë analizë ju kom premtu dhe ju kom thonë që na nuk jemi duke u përgatitur për Kosovë, po jemi duke u përgatitur për Evropë. Për atë janë ushtrimet e më të mundshme. Edhe ato gjithmonë kanë ardhur me shpresë, domthonë kanë dëgjuar fjalët e trajnerit, edhe besoj që edhe ato janë shumë të lumtura. Një premtim për fund për opinionin futbolldashës, çfarë do të bëjë Hajvalia në Ligën e Kampionëve? Hajvalia në Ligën e Kampionëve do ta përfaqësoj Spori klubin e Hajvalisë në mënyrën më të mirë, edhe nuk do të thotë që do ta përfaqësojmë vetëm klubin e Hajvalisë, por do të mundohemi që ta promovojmë edhe futbollin e Kosovës në arenën ndërkombëtare në mënyrën më të mirë. Një pyetje për fund, je trajner i femrave, por sigurisht ke çastje dhe informacione të vazhdueshme edhe sa i përket skuadrës së meshkujve të Hajvalisë. Shumë futbollistë janë larguar, ende pa filluar edicioni i ri apo afati kalimtar. Çfarë po ndodh Hajvalia? Po nuk janë larguar, shumë futbollistë janë larguar, kryesorët. Janë larguar 3 futbollistë, mirë po besoj që në ditët në vazhdim edhe kryesia dhe trajneri Ismet janë duke biseduar me disa lojtarë ku nuk po dojnë për momentin ta bëjmë publike. Besoj që do të jetë një Hajvali e fortë edhe në sezonin e ardhshëm. Po futbollistët që kanë mbetur ende pa u larguar, nuk kanë kontrata? Kanë biseduar me lojtarë, shumica e lojtarëve domthonë kanë arritur marrëveshje dhe besoj që në sezonin e ardhshëm përpas Orbër Prekozit, shkëlqimit, Pacollit edhe Larteminit, besoj që këta tjerë do të arrijnë marrëveshje, edhe besoj që edhe do të ketë edhe përforcime të reja në javën e ardhshme. Faleminderit shumë që ishe sonte me ne dhe suksese tashmë në Ligën e Kampionëve. Faleminderit edhe juve.